e vitit 2022 nga ministri Çuçi. Gjithsesi ne do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë shkurtimisht në Vlorë me kolegun ton Arman Xhelili, pasi atje ka një zhvillim gjatë mbrëmjes së të martës, është djegur njësi shërbimi, pra një godinë në Himar, në Jal. Për më shumë detaje Arman Xhelili. Përshëndetje Mandi, çfarë ka ndodhur saktësisht dhe çfarë godine është djegur? Po, përshëndetje, në fakt, si kurse tha dhe ju, ka qenë në orët e para të mëngjesit, në për të cilën një objekt shërbimi ose një godinë është përfshirë nga flakët në zonën e Jalës në bashkinë e Himarës. Bëhet fjalë për godinën në të cilën bënte kampingje të LRI-a, me të rinjë të LRI-s, pra ishte objekti i cili shërbente si objekt shërbimi, kishte edhe 4 dhoma të cilët jepeshin me qira apo edhe një restorant të vogël. Objekti i cili është përfshirë nga flakë në orët e para të mëngjesit është krumbuar thuajse në pjesën më të madhe të tij, kanë qenë forcat e zjarfikses të cilët kanë bërë të mundur izolimin për mos përhapjen e flakëve. Para prakit dyshohet që mund të ketë qenë një shkëndijë elektrike, megjithatë policia dhe grupi hetimor janë në vendin e ngjarjes momentalisht dhe aktualisht për të bërë të mundur hetimet e imtësishme nëse ka qenë pikërisht një shkëndijë elektrike apo mund të ketë qenë ndonjë zjarrvënie. Mandi, kjo është pronë private apo është e pacaktuar? Është pronë private, them kush është pronari? Në fakt emrin e pronarit nuk e kam ende, është pronë private, por që gjatë sezonit të verës ose në muajin kori gusht merrej edhe nga LRI, nga të rinjtë e LRI-s për të kryer pikërisht kampingjet në të cilën ata kryen prej vitesh dhe është pikërisht ai vend në të cilën çdo vit të rinjtë e LRI-s mblidhen për të bërë kampingjet e tyre.